A u lodhe? Jo, jo. A pe pi kafen? Ata pas na bot mirë. A durt lumshin e braçe Zoti dhashtë se fort e mirë. Faleminderit. Aref, sa u bo që të ka tek gruja? A jem bon gati 10 vjet. 10 vjet, a? 10 vjet. Shumë bre që s'po munesh me rru pa gru. Zor, po ça me bo? Unë për veti s'kisha mujtë. Pse s'po martohesh? Me vallahi, po lypi për bëdejova. Po Arif. Do të me lyp nafake se s'i dihet. Po dhe po. Ha? Me lyp, me lyp ma fort se kur s'i dihet del një kashura në diçka. Për më kuptu ma letë të recitohet. Jo, jo. Kënaqë njëri, dash as është një çfarë tripi që kërkon në qiell, ç'po duket njëri. Na i sum qillit njëri mos tani. Era porosi, se t'keni njohë, s'keni kapacitet, e shu zudet për i, mos pa jeni, s'po keni me për tekste. Riki çdo, 61. Okej, njëjtë, po, më në këtyrë, këtyra të bo. Shumë dezi njëri, kënaqë qillit apo rim tani. Po të pse jo, nja s'jas t'ja do, e silli. Jo, stash ka me arë në sken DJ, jo, MC Liki! Se gjithë po hi me pis, shumë danger njeri ka prolli me t'gis. Si lakoza gjithë se kish qasa kis. Ati s'janin, tripe ka veç pavarësin. Paketën e pavarësis, profesionin e voragjis. Ja shkyn gojën Serbis, me zemër t'liris, burrit rinis. Po knoj për agjën shneq, agjën shneq i treq, mos u tut me dek, vorrin e kileq. Pra po shkojnë për agjën shneq, agjën shneq i treq, mos u tut me dek, vorrin e kileq. Ta ka leq, a gjashneq, a gjashneq, ta ka leq. Te ta gjyrin ka na gjeq, a gjashneq e merr vesh, ja resi depin ka na gjeq. Na i qitë ftyrën e zes, nëse ki vet, liki ku ka met. Liki u kthyn qytet bashkë me a gjashneq. Nuk është toksor, është malsor. Ka dal Prishtinë sonde me pas sherin bashkohor. Nuk e njejs me dëshire me mikrofon n'dor. Ta pusat ma pon, na bënën hor. Asfalti me gropa, migjo që kjo se Evropa. Pra njerëz e lutëm për respekt, pra gjashneq kejt kam për pjek. Pra po shkojnë për agjën shneq, agjën shneq i treq, mos u tut me dek, vorrin e kileq. Liki, Enar, Pançë, Dupec. Se pa neve sec, ku fjala s'ka vlerë, stup si t'kjell. Lopa shumë e mirë, ama kush për mjel. E nëse naj kush naj sen për neve t'vet, përgjigja e thjesht. Everybody knuj me zo, very happy jena na. Oh. Everybody knuj me zo, very happy jena na. Oh. A gjashneq. A gjashneq. O a gjashneq. Malum. A gjashneq. Qa ki më njeri kështu danger? Që ka ma? Qa ki më kështu? Mos me marrë, marrë. Pej dushmanit. Pa ta hjek kryet thikë, nuk e kësha lombre pesh. U, qa të bona më Oj, kori e gjokut, oj, kori e fisit. Pjes, qka jonë ata ibliza, ata ushtarët dëgjallit? Qka jonë ato kudrat cullakafta bre pes? A qështu do me gra lustja? Që i të folë më e? Që jam të fol, nuk të lu me këta pisa kur me zor me zinxhir si qenin ko me të majt këtu, nuk ko me të bo njeri. Po, Po, Zoti. s'ko me thonë e veti shish. Dili për para! Në që duheni më Për para, po të thom! Gjashneq underground jeru, jo. Për Po para! shumë për duheni Po. që njeri. Faj. A je normal ti mas pari? Qa ki? Hiq mos u bën kështu. Je shumë fshatar njeri, midis qytetit po bën kësi skena. A je mirë ti mas pari, ata nuk janë shokët e mi, nuk janë, nuk janë dexhalla. Ata janë njerëz më të mirë në botë që janë. Dash me ditë, ti je fshatar njeri, e ki ato botëkuptimet e fshatit. A unë e kam jetën teme që ashtë ti, ti s'munesh mu më mësu njeri çfarë çfarë jetë kam. S'munesh ti mu ma përcaktu, a me jetu në një qytet a në fshat. Unë e kam banesën tem, qytetin tem. Që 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 bash, shumë shumë, çfarë fucking... Më fal Gjashesh, pa hiri, pasha shpirtin e mamit. Pasha, pasha jetën e pa hira, Gjashesh. As kral, e as krajli, s'ka mujt, as e shej më ma lonë. E ti? Ti more qen. Dilëm për para me i herë. O, Gjashesh. Për para thash me i herë. Drakula i drejtë. Hoxh, hoxh, qu se më rrinë, qu se më rrinë. Ah, më rrinë, më rrinë. Ku, ku a ky djali? Ky djali më të ka zhdryp, hajde. Po, qysh është, ku është zhdryp, bre? A more lik, a more lik, more, a more ushtari dexhallit se. Aj, se s'kam sa jonë të. Është zhdryp. Uj, ja. Oj, në bre. Shesh? Oh, ndere bre. Shesh a jërda? Se pak për fry fryma. Shesh a kije? Shesh ka kije, shesh? Po shesh ka kije, bre? Që mu ke... Kallajis kështu, oj ku edhe? Kush more kallajit? Po s'm kallajit more po në të shpi. Qa mu ke bo si kalavesh rusi ku të ra? Po si kalavesh rusi? Po si kalavesh? Po ka thonë për shka ki? Qa mu ke bo si kalavesh rusi oj ku edhe? Po si ku bo si kalavesh rusi në për... Ah, Po, me, Po si? Po ka thonë për ka thonë? Ha, pe të kun këna gjezja aty, me mbo të roka për vitin e ri, ha? Pse më shish, po ma ban qështu? Po më shakrit e norës, më shakrit e po, si kum shti dhe më si po shanë ty nuk të rraj, valloj, të ditët e shmija kum nejt. Pse më shish, po ma ban kështu? Bol, tash, bol. Bol, tash. Hez, s'të ndrezi shamin. Mu, mu, mu këta të rika, bere ku e? Mu këta të rika. A, ku të... Ku e kun? Ku e ki dhomin? Oh, what? Oh, ku të... Po si, po si s'ka dole? Kome ti? Po si, po liki. Ku të... Goqa po të tha. Shpejt e në mërana atje, po më gati shkoj të lypi atë mut muti se më ka ikë pe autobusi. E një besë zotit po të japi pasha që topet e Allahit kur kthena në bunor ku me gju. Uaj, kudër. Kush e dhe marrë që hera? Jo dhe në unë aja që ti. E një kurva. Kudër. Bre. O, i madhi, e lumi sot. Kejt këtë jetë që e bona, as i kafshot bukë me aram e me tradhti, as vetës e as familjes të nuk ja qova. O i madhi, e i lumi sot, sadak, namaz, kejt këtë fukarallëk temin, sa ma shumë e ma mirë që dita, mujta e bona. Syt, o i madhi zot, kur në gratë uja, e as në haram nuk i qova, e as nuk i bona, po se di pse je vlat nuk u gëzova. Po sot, jam lodh, e jam tesh, o ngoma këtë lutje, o shpirtin merrma o i madhi zot, liki, ku është, e ku s'është, o i lumi zot, gjoma. Dhe special i përshëndes O, Lek. Liko. Çka bo? Dhe special trënda Që li- çfarë tripi. Liki, ma- o, djol. Ku a liki? Që më radi, djalo, a, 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 a për një që to? Po DJ Liki Urban FM-it është. Femit, a, a, a mundem qënë që atje, bro, miq? Po, është. Hajde, miq, qëmë që atje. Liki në radi. Me kem familje. A ta lulli shë plak, ti e kemë, s'na një zonë. Haj mërë Allah, ku dhe ty, të i madh, haj mërë zot. Haj mërë zot. E gjetë. 525 Pra mos harroni ballë për ballë me lezetin, jeni në Radio Urban FM me frekuencat më të smuta 103.5 FM. Ballë për ballë me lezetin me Prishtinën ja ha zemrën që kanë them zemër. Fis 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 fis. E dëgjuat më herë thonjën, nuk jam indian, dëgjuaj me shigjet, por jam Afërdita të dua për jetë, çfarë katastrofe, o zot zot fucking shit. Para më në njerë çfarë tripi sot në mëngjes Obiliqin e mbuloi dëbora. Fëmijët obiliqar të gëzuar dolën të rrëqasin me saja me skia, lujtën me dordolecin derisa gjyshja nuk i lëvizi dorën. Pra, apelojmë te qeveria ndërtoni sa më shumë termocentrale që të kemi më shumë dëborë dhe gëzim fëminor, o zot çfarë tripi smooth fucking nice. Pra, për të gjithë të ardhurit në Prishtinë, njerëz tripi është dy pika. Bora në këtë rast është ploni, ploni në këtë rast është Obiliqi. O, sa për të ardhur! Gëzimi fëminor është smundja moshnive që të gjithë fëmijët pësuan në spitalin e Prishtinës që është katastrofë me buba shfaba. Pra, për krasinë e dëgjuesve në Urban FM, edhe një herë ta dëgjojmë këngën Oj dashnore, oj dashnore, ment e mia qysh mi more, just for you. Kush? Je, ti. O, gjashnis! Ti.